Të nderuar miq të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në emisionin e përjafshëm besimi krishter ortodoks. Në këtë emision dua të flas për diçka që është shumë interes për të gjithë, për luftën dhe paqen. Lufta dhe paqja që sot janë shumë aktuale. Lufta që ka filluar në Evropë, në Ukrainë, po që nuk mbetet vetëm aty, rrezikon të përhapet, në mos një luftë thjesht me armë, por është me krizë ekonomike, me problemet të vlatë sociale, por që rezikohet të një konflikt më i gjerë. Dhe po prish paqen që duket kaq e brisht në rajonin tonë dhe në gjithë botën. Nuk do ta shikojmë luftën dhe paqen në këndvështrimin thjesht të analistëve, politikanëve, ekonomistëve, diçka tjetër, por në këndvështrimin e etërve të kishës, të cilët kanë qenë të ndryshuar nga hiri shpirti shenjë dhe kanë dhënë mendimin e tyre, vizionin e tyre në lidhje me luftën dhe paqen. Kjo është shumë e rëndësishme, aq më tepër për ne që jemi besimtarë. Dhe për mos u mbërkoh, le të lexojmë disa nga thënjet e këtyre shenjtorëve, etërve të kishës, dhe t'i meditojmë dhe t'i analizojmë. Dhe t'i kemi si një busull orientuese në këtë situatë. Një atë oshënar anonim nga Aleksandria thotë: etrit nuk hezitojnë të theksojnë nevojën e paqes së brendshme dhe të qetësisë shpirtërore. Paqja botërore ndonjëherë bëhet për një qëllim të keq, por paqja Krishtit na motivon jo vetëm të bëjmë paqe me tjerët, por dhe me veten tonë. Pra ky atë oshënar na thotë se e rëndësishme nuk është një paqe e jashme, thjesht në marrëdhënie shoqërore, në marrëveshje ndërmjet njerëzve, që ndonjëherë është spekulative, por është paqja e brendshme. Paqja e brendshme që vjen nga vetë Krishti. Dhe vazhdojmë dhe lexojmë çfarë thotë Shën Vasili i Madh. Paqja, thotë, është maja e piramidës së bekimeve. Ajo karakterizohet nga qetësia e arsyes. Kështu njeriu që ka paqe duket nga karakteri i tij butë. Por ai që luftohet nga pasionet e tij, nuk e ka shijuar ende paqen që vjen nga Perëndia, të cilën Zoti u dha dishepujve të tij, e cila ka përcen çdo mendje dhe do të ruaj shpirtrat atyre që meritojnë. Këtë paqe uron apostull Petro kur ai përshëndet kishat dhe thot: "Hir dhe paqe u shumof mbi ju." Përsëri, Shën Vasili i Madh thot: "Kërko paqen dhe siguroj atë," dhe këtu na përmend nga psalmi 33. Këtë në kupton të Zoti kur tha: "Paqen po ju lë, paqen time po ju jap juve, po jo si që e bota po ju jap juve. Letë mos trazohet zemra juaj, as mos të friksohet. Pra ndaj kërkoni paqen e Zotit dhe përpiquni ta shihoni atë. Dhe këtë gjë do të arini vetë se duke ushtrir, duke usullur në ato që janë përpara. Sulem drejt qëllimit, për çmimin e thirrjes së Perëndisë për së larti në Krishtin Jesu," dhe këtu përmend apostull Pavli. "Sepse aty gjendet paqja e vërtetë. Për sa kohë do të jemi i lidhur me dëshirat trupore, gjendemi në të njëjtin rreth me ata që na shqetësojnë. Kërkoni pra paqen, zhdukjen e zhurmave të kësaj bote." Vazhdon Shën Vasili thotë: "Fitoni një gjendje mendore të qetë dhe një gjendje shpirtërore të patrazuar, së që asë dhe pasionet të mos e tundin. Kështu në zëmërën tuaj do të keni si mbrojtëse paqin e Perëndis, e cila ka përcen çdo mendje. Ai që kërkon paqin, kërkon Krishtin, sepse ai është paqja. Sepse ai është paqja jonë, ai që bëri të dyja një dhe rrëzoi murin e ndërmjet të ndarjes, duke shfryzuar në trupin e ti armisin. Do me thë ligjin e porosive urdhëresave, që të ndërtojnë në vetën e ti nga të dy një njeri dhe duke bërë paqe. Ai pajtoi me gjakun e tij në e sakrificës së tij në kryq, si angjët me gjithë ne, si dhe njerëzit mes tyre dhe Perëndin." Këto janë fjalët e Shën Vasilit të Madh, i cili na këshillon që neve ta kërkojmë paqen. Dhe kjo paqe nuk gjendet thjesht midis njerëzve. Kjo paqe është tek Perëndia. Ai që kërkon paqen, ai kërkon Krishtin, se ai është princi i paqes. Dhe kush e solli paqen në botë? Solli Krishti. Përpara se të vinte Krishti, njerëzit kishin shumë konflikte. Por kur erdhi Krishti në fillim në Izrael dhe pastaj te kombet nëpërmjet apostujve, shikojmë që këto dy kombe që ishin në armiqësi me njëri tjetrin u paqëtuan. Dhe këtë shikojmë në Perandorinë Romake, ku pati një paqe të madhe për shumë kohë. Vetëm ata popull që nuk ishin bërë krishterë, ata e prishnin paqen e tyre. Dhe Krishti para bashkoi dy kombe armiq, duke bërë
një kom popullin e krishter, por Krishti është ai që na bashkon dhe nga brenda, sepse dhe brenda nesh ne jemi dy njerëz, ë, që luftojmë, kemi konflikte me njëra tjetër, pjesa e mirë dhe pjesa e keqe. Dhe vetëm Krishti, ë, i bashkon, i pajton të konflikt të brendshëm, ë, që kemi neve dhe ai na bën një njerëz të plot, një njerëz paqësor. Apostulli Pavli dëshiron që luftrat, betejat dhe trazirat të ndalen dhe për këtë arsye i nxit klerikët të luten për sundimtarët dhe arkontët. Ekzistojnë tre lloj luftrash, të cilat janë të frikshme. Njëra është lufta e përbashkët, kur ushtarët tan luftojnë me armiqt. E dyta është, ndërsa në botën e jashtme dominon paqja, ne luftojmë njëri tjetrin. Dhe e treta, kur gjithsesi lufton veten e tij. Kjo fundit është më e frikshmja, sepse lufta e armiqve të jashtëm nuk mund na dëmtojë në gjëra thepsore. Sigurisht që lufta e jashtme ka masakra dhe vrasje, po ajo nuk na dëmton në mënyrë të pashmangshme shpirtin. Por dhe lufta e dytë nuk mund na dëmtojë asgjë nëse ne nuk duam, sepse edhe kur të tjerët na luftojnë, ne kemi aftësi të jemi paqësor. Ja thot profeti David te Psalmi 108. Shpifën për mua në vend që të më donin, por unë lutem për ta. Dhe përsëri te Psalmi 119. Dhe isha paqësor me ata që urrejnë paqen, dhe kur bashkëbisedohem me ta më luftuan pa arsye. Por nga lufta e tretë, pra lufta brenda vetes, nuk mund shpëtoni pa humbje, sepse kur trupi lufton shpirtin dhe nxit dëshirat e tmerrshme dhe armatos kënaqësi trupore, inatin dhe zilin, nuk është e mundur të marrim pjesë në të mirat që na ka premtuar Zoti. Nëse kjo luftë nuk ndalet, por në mënyrë të pashmangshme, ai që nuk shtyp këtë rrëmuj do të bjerë dhe do të marrë plagë, të cilat shkaktojnë vdekjen, duke e çuar në ferr. Ne duhet kujdesemi çdo ditë që as të ne të mos mbërthej kjo luftë, por edhe nëse ndodh, të shtypet dhe të qetësohet më njëherë. Por çfarë do bie ka bota që të gëzoj paqe të thellë? Dhe pikërisht në atë periudhë ju vetë po luftoni veten tuaj. Këtë paqe duhet ta kemi edhe ne. Dhe kur ta kemi, asgjë që është e jashtme nuk mund të na lëndojë. Sigurisht që për këtë paqe kontribon shumë edhe paqja e jashtme. Për këtë arsye apostulli Pavli thotë që të jetojmë një jetë të qetë. Pra, këtë na i thotë Shën Johan Gojarti. Shën Johan Gojarti, siç dhe dëgjuat, na shpjegon shumë qartë se armiku më i madh i ynit është vetja jonë, jo tjetëri, si individ, si familje, si kom, por vetja jonë. Dhe prandaj ne nuk duhet bëjmë asnjë kompromis me veten tonë, por duhet bëjmë paqe me veten tonë, jo duke justifikuar të keqen, por duke luftuar të keqen brenda vetes, dhe atë do fitojmë paqen. Dhe atë ku duhet qenë paqe me veten, atë ne do jemi në paqe edhe me të tjerët. Por, pa tjetër, thot, shenjtori që kontribon dhe paqe e jashme, prandaj dhe të krishterët përpiqen sa të jetë e mundur të jenë në paqe me të tjerët, por jo duke rënë në kompromis që kjo paqe me të tjerët të prish paqen e tyre të brendshme, pra paqen e tyre të brendshme me Perëndin, me veten, duke prishur ligjin dhe moralin për hir të paqes së jashtme. Lumë ata që bëjnë paqe, thotë Zoti tek Ungjiti sipas Mateut. Paqe të bërësi është ai që fal paqe tjetrit. Sigurisht nuk do të ishte mundur që dikush t'i falte tjetrit diçka që ai vet nuk do ta kishte. Për këtë arsye Perëndia dëshiron fillimisht të jesh ti mbushur prej të mirave të paqes dhe më pas ta shpërndash atë tek të tjerët. Por fillimisht le të shohim se çfarë është paqja. Çfarë është gjë tjetër përveç lidhjes dashurore ndaj njerëzve tan? Dhe çfarë konsiderohet në kundërshtim me dashurinë? Është urrëtia, zemërimi, inati, hipokrizia, dhe këto janë rënimet e luftës. A e sheh se nga sa dhe cilët smundje na shëron, ai e shprehet me një fjalë, domethënë paqja. Ajo mundi t'i përballojë dhe t'i zhduk të gjitha këqijat e mosipërme. Sepse ashtu sikur bizotron shëndeti, sëmundja zhduket, dhe ku shfaqet drita, errësira nuk mbetet, po ashtu ku lind paqja, të gjithë pasionet e mbjella nga armiku treten, dhe këto janë fjalë e Shën Grigori të Nisës. Vazhdojmë përsëri lexojmë fjalë nga Shën Johan Gojarti. Meqense ai që bën paqe quhet fëmijë i Zotit, a mund ta imagjinoni thotë vlerën e atij që tash më lidh me miqësi
ata që tashmë janë pajtuar. Dhe tjetë ky profesioni, e thot në thonjëza, profesioni hynë, do me thënë të pajtojmë armisht me një tjetin, por dhe ata që nuk janë as armiq, as miq. Por parë se gjithasht, le të pajtojmë vetën ton me ne. Sepse, si kurse është i pabesushëm, ai që përpiqet të pajtoj të tjerë, ndërsa ruan urrejtje në shpinë e ti, dhe është në grindje me gronë e ti, dhe njerëzit i thonë mjek shërove të vetën, kështu ndodhe në rasin e armisis me vetën tonë. Po çfarë është kjo armisi? Është armisia e shpirtit për dëshira trupore, armisia e së keqes për virtutin. Le ta zhdukim këtë armisi. Ta shfrytëzojmë këtë luftë që t'u flasim të tjerëve të qetë dhe në paqe, pa u faqësuar nga ndërgjegja jonë. Vazhdimisht zemërimi lufton brenda nesh butësinë. Lakmia përpara lufton për buzin e paras. Xhelozia zemrën e mirë. Le ta ndalojmë këtë luftë. Le t'i mundim këta armiq. Le t'u japim fitore virtuteve. Le të qetësojmë qytetin tonë, do me thënë botën tonë të brëndshme. Përsëri një tjetër ati kishës shën ironimi thotë. Lumë ata që bëjnë paqe, pra përmend fjalët e Krishtit, do me thënë ata që bëjnë që paqja të mbretërojë fillimisht brenda zemrës së tyre, e më pas në mesin e vëllezërve që gjenden në mosmarrveshje. Sepse çfarë do bie ke nëse ndose vendos paqe në mesin e të tjerëve, dhe në zemrën tënde dizet lufta e pasion. Pra është ajo që thamë më sipër, është shumë e rëndësishme dhe etrit e kishës e kanë theksuar këtë, vendos paqe me veten, dhe mirat të tjerë do jenë në paqe me ty, na thotë Shën Serafimi i Sarovit. Në qoftë ju sot shikoni një konflikt të jashtëm, ky konflikt nuk ka ardhur nga alienët, ka ardhur nga ne njerëzit, që do të thotë ky konflikt ka ardhur se ne kemi prishur në fillim paqen me veten tonë. Pastaj kjo sjell në konflikte në sherrë të përditshme që fatkeqësisht ato zmallohen, kthehen edhe në kthehen në përplasje, kthehen në konflikte, kthehen në viktima si individ, si familje dhe pastaj ato mund të kalojnë edhe më gjerë, sepse njerëzit nuk janë paqe me veten e tyre. Lum ata që bëjnë paqe, po pyes veten nëse është e dobishme që të kujdesemi për paqen e gjithëve. Është më e dobishme që dikush të paqësoj zemrën e tij. Kjo vlen për të gjithë dhe i lumtur është ai që e zbaton këtë gjë. Pra, qetësimi atyre në konflikt nuk është punë të gjithëve. Pra, nuk mund të jemi të gjithë neve politikan ose nuk mund të jemi të gjithë paqëruç, ushtarak e diçka tjetër, por problemi hyn i të gjithëve është që ne të arrim paqen brenda vetes sonë. Dhe këtë mund ta bëj çdo njeri. Është qesharake të dashur më Krishtin, se njerëzit mblidhen në kafene, në rrugë e diskutojnë për problemet globale, gjeopolitike e të luftës e të gjitha, dhe thonë si kur tisha unë për shembull në vendin e X-it, Y-it, unë do ta kisha bërë kështu, do kisha vendosur paqen, çfarë bën ai, pse lufton ai, pse nuk bindet ky, pse nuk etj etj. Të gjitha këto janë qesharake. Pra njerëzit ku nuk kanë vendosur paqe me veten e tyre, ku kanë konflikte në shpinën e tyre, çfarë pretendojnë ata se do vendosin paqen në botë? Prandaj duhet përpiqemi të vendosim paqen në veten tonë, në ambientin tonë të ngushtë dhe familjar. Në kundërshtim me këtë kuptimin e shumë njerëzve se çdo paqe është e mirë ose çdo ndarje është e keqe, apo se edhe krishterët nuk duhet zemërohen, etrit të ndëçuar nga Shpirti i Shenjtë bëjnë dallime shqetësuese dhe bëjnë dallime fani shpëtuese dhe pranojnë se paqja e dëshiruar duhet të jetë ajo që shoqërohet me drejtësi dhe virtut. Bajni mend këtë fjalë. Paqja e vërtet është ajo që shoqërohet me drejtësi dhe virtut. Aty ku këto element nuk ekzistojnë, qoftë individualisht, qoftë në përgjithësi, imponohet ndarja dhe zemërimi i drejtë, po pa armiqësi ndaj njerëzve, por vetëm me luftë të keqkuptimeve të tyre. Mos marrveshja mbi taktikat nuk është gjithmonë mëkat për të krishterët. Askush mos mendoj se unë sugjeroj se ne duam çdo paqe. Sepse siç njoh mos marrveshjen e shkëlqyer kështu njoh unitetin shumë të dëmshëm. Kur flas për paqen, kam parasysh të durën atë që përpiqet për një kaos të mirë dhe na bashkon me Perëndinë. Aty ku mos bindja është e dukshme, ne duhet preferojmë zjarin, thikën, rrethanat kritike dhe duart e tiranëve, se sa të marim pjesë
në majan mëkatare dhe të bijem dakord me ata që janë smurë në besim. Është më preferueshme lufta se paqja që na ndan nga Perëndia. Për këtë arsye shpirti i shenjtë armatos njeriu në butë në mënyrë që të bëhet luftëtar, sepse ai me të vërtetë di që të luftojë luftën e drejtë. Këto janë fjalët e Shën Grigor Theologut. Çfarë kuptimi kanë këto fjalë? Kuptimi është ky se ne të krishterë nuk duhet të jemi thjesht njerëz të butë që nuk zemërohen. Por normalisht ne duhet të jemi të butë që nuk zemërohen pa shkak. Por në qoftë se ne nacionohet besimi, nacionohet parimet, ligjet, ne nuk duhet të jemi ashtu të butë, por ne duhet bëhemi luftarak dhe të prishim atë paqe që është krijuar, një paqe e rreme dhe të luftojmë për besimin. Më mirë të pranojmë të kundërshtojmë dhe të na martirizojnë se sa ne të nështrohemi një paqe të rreme në kurisë të besimit që është në kurisë të shpëtimit tonë. Prandaj shikojmë shpeshherë njerëz që ishin shumë të butë në karakterin e tyre, po kur bëhet fjalë për cënimin e besimit të tyre ose në mbrojtjen e besimit ndaj të tjerëve, ata bëheshin luan, bëheshin luftarë, bëheshin njerëz shumë guximshëm dhe çuditësin ndaj armiqtë të tyre, sepse shpirti i shenjtë ishte ai që i armatoste pra me këtë kurajo për të qenë luftëtar të së drejtës. Kjo pra, si thash, ishin fjalët e Shën Grigor Theologu. Përsëri Shën Grigor Theologu na thon: "Mira herë është më mirë ndarja që bëhet për arsye besimi nga bashkimi kur ai lidhet me pasion." Dhe Shën Isidor Pilosioti vazhdon dhe thot: "Ekziston edhe luftë e lishme, siç ekziston dhe paqe më të mëshme nga çdo luftë e pasgjithshme. Paqe e tillë është për shembull ai që ndjeva një hidhërim në shpirt për të palishmi dhe të pafet, duke parë paqen dhe begatinë e tyre mëkatare. Sepse sepse grabicit bashkojnë me njëri tjetrin dhe armatosen kundër atyre që nuk dëmtojnë asgjë. Dhe uqerit mblidhen në një tufë kur duan të gllabrojnë. Pra mos mendoni, thot, se paqja është gjë e mirë kudo. Shpeshherë është më e keqe se çdo luftë. Kushdo që për shembull ka marrëdhënie paqësore me ata që janë kundër providencës shënore dhe që bën kompromis me të ligj që deformojnë moralin e mirë, në fakt ai është shumë larg sferës së paqes. Për këtë arsye apostull Pavli thot: "Nëse mundet sa varet nga ju, të keni paqe me gjithë njerëzit, sepse e dinte shumë mirë se shumë herë paqja nuk do të ishte e mundur." Përsëri, etrit e kishës komentojnë fjalët që tha Zoti Jezu Krisht: "Mos pandeni se kam ardhur të vë paqen mbi dhe. S'kam ardhur të vë paqen, por thikët." Si të kuptojmë të fjalë të Krishtit? Një luftë e mirë është e domosdoshme për të prishur një paqe të keqe, na thot Shën Jeronimi duke u mbështetur në fjalët e Krishtit. Dhe vazhdo: "S'ka marrë të vë paqe, por thik thot Krishti." Atëherë si lajmëron nxënësit që kur ty në shtëpi të tjerëve të luten le të vi paqja në këtë shtëpi? Dhe si angjit në ditën e Krishtlindjes psalin lavdi Perëndis në më të larta dhe mbi dhe në paqe dhe mbi njerëzit mi dashje? Sepse paqja e vërtet mbretëron kur pjesa e sëmur pritet, kur pjesa që shkakton marveshje në mos marveshje ndahet. Vetëm në këtë mënyrë mund të pajtohet qielli me tokën. Në të njëjtën mënyrë dhe mjeku shëron pjesën e mbetur të trupit, pra kur heq pjesën e pashërueshme. Këtë kuptim ka fjalët e Krishtit: "Unë erdha për të sjell, s'kam ardhur për paqe, po për thikën." Vazhdon dhe na thuhet: "Sigurisht lufta nuk është qëllimi i Krishtit, por pasoja e mendimit të keq të njerëzve, sepse ai donte që të gjithë të pajtoheshin për çështjen e devotshmërisë. Po për shkak se ata nuk pajtohen, shfaqet lufta." Ai thotë: "Nuk erdha të sjell paqen, duke dashur këtu të paraprakatis nxënësit e ti për ato që do të ndodhin në të ardhmen. Mos mendoni sikur të thot atyre se jeni shkaktar të sherrit. Jo, unë i shkaktoj këto sepse ata kanë një dimension të keq. Pra mos u shpërqendroni kur asnjë situata persekutimi. Prandaj erdha për shkaktuar përçarje. Kjo ishte ajo që doja." Dhe vazhdon dhe sqaron: "Mos u shqetësoni pra kur shihni se toka ka shumë vatra luftash, të tilla
dhe të kryon i den se ajo do të shkatrohet. Vetëm kur pjesa më e keqe pritet, atë i qelli bashkohet me të mirën. Të gjitha këto i thot duke parashikuar të keqen e tjerëve dhe nuk tha thjesht luft, por tik, që është akoma më rënd, por mos u shqetësoni për faktin se këto fjalë thuhen me një ton të ashpër. Për këtë arsye, ai pra Krishti nuk i mjaftua vetëm me këto fjalë, por duke zbuluar formën e kësaj lufte tregon më keq se një luftë civile dhe thot: "Erdha që të ndaj njeriu, pra, nga babai i tij. Pra njeriu besimtar nga babai i tij jo besimtar. Bien nga nëna e saj dhe nusen nga vjera e saj." Dhe këtu e ka fjalën për besimin, sepse do të përballen jo vetëm me miqt, jo vetëm me bashkëqytetarët, por dhe më të afërmit, dhe njerëzit do të ndahen në dysh. Dhe kjo luftë nuk është vetëm me ata që keni afër, por dhe me ata më të dashurit për ne, me ata persona të cilët kemi shumë nevojë. Prandaj, i dashur më Krishtin, Krishti nuk i intereson një paqe e rreme, aq më tepër tu bëhet fjalë për një paqe në kurisë të besimit, në kurisë të porosive të tij, në kurisë të moralit të krishterë, që fatkesisht neve e krijojmë këtë lloj paqe. Pra, për të mos prishur me të tjerë, me miq, shok, por edhe brenda familjes, por mos prishur marrëdhënie prindër fëmijë, burr, grua, vlla, motër ose diçka tjetër, ne neglizhojmë kur bëhet fjalë për të vërtetën, për besimin, për moralin. Pra, bëjmë një paqe të rreme, thjesht për një mbijetesë. Krishti nuk e do. Krishti thotë u ka marrë për të vendosur thikën, për të ndarë. O je me Krishtin, o je kundër Krishtit. Prandaj fatkesisht kemi edhe një luftë të brendshme edhe brenda familjes për hir të besimit. Prandaj fatkesisht kemi në sinaksarët e kishës edhe shenjtorë të cilët janë vrarë nga njerëzit e tyre të afër. Prindit kanë vrarë fëmijët, fëmijët kanë vrarë prindrit, vëllezërit dhe motrat njëri tjetrin për hir të besimit, sepse Krishti ka vendosur thikën të ndaj. Krishti nuk do hipokrizinë besim. O je i krishterë, o nuk je. Prandaj duhet të ruhemi një paqe të rreme, një paqe që vegjeton mëkat dhe pabesi. Shën Klimi i Aleksandrisë na thot: "Drejtësia dhe paqja janë sinonime." Prandaj, lumë ata që bëjnë paqe, na thot Zoti. Ktu ai jo vetëm atë poshtë faktin që ne të kemi mosmarrveshje dhe urrëtie për njëri tjetrin, por kërkon edhe diçka më shumë: të pajtojmë të tjerët kur kanë armiqësime të tyre. Dhe shpall çmimin shpirtëror. Çfarë është kjo? Paqja e bërë, si thot, do të quhet biri Perëndisë. Sepse puna e birit të vetëmlindur Perëndisë ishte të pajtonte ata që ishin në konflikt dhe të pajtonte ata që luftonin me njëri tjetrin. Më pas, por të mos menduar se paqja është e mirë në të gjitha rastet, ai shtoi: "Lum ata që ndiqen për hir të drejtësisë, sepse e tyre është mbretëria e qiellit." Do me thënë ata që ndiqen për virtutet e tyre, për mbrojtjen e të tjerëve, për devotshmërinë. Me të vërtet, drejtësi zakonisht nuk kupton të gjitha virtutet e shpirtit. Pra këtu kuptojmë një diçka tjetër. Pra, paqja dhe drejtësia janë me njëra tjetër. Nuk mund të ketë paqe pa drejtësi. Pra, të dashur më Krishtin, në qoftë se ne aspirojmë një paqe që ta vendosim brenda vetes tonë, një paqe ta vendosim në familje, një paqe ta vendosim në shoqëri, por në gjithë vendin, por dhe në gjithë botën, kjo nuk bëhet pa drejtësi. Prandaj dhe Krishti këtë lloj paqe sjell, paqe me drejtësi. Aty ku largohet e keqja dhe i zë vend e mira, aty ku largohet padrejtësia dhe zë vend e drejta, aty ku largohet urrëtia dhe zë vend dashuria, aty vjen paqja. Aty mbretëron paqja. Ndryshe, thash, ajo është një paqe e rreme që kur nuk do funksionon. Prandaj të dashur më Krishtin, duke i dëgjuar të gjitha këto mësime të etërve të kishës, asnjëherë nuk duhet të krijojmë një ide të gabuar në lidhje me paqen, po duhet ta kërkojmë paqen ashtu siç edhe na mëson Zoti dhe na i dhuron Zoti. Dhe diçka tjetër. Kisha në ortodokse është kundër luftës, si kundër luftës në kuptimin që nuk e bekon luftën, por kisha në ortodokse nuk e ndalën luftën. Sepse ndonjëherë lufta është e nevojshme
për të cilë paqen e vërtet. Pra për të prishur atë paqen e rreth. Prandaj, vërtet porosia e Perëndisë është mos vrit. Por, kjo porosi mos vrit që na është dhënë te dekalogu, do thotë që vrasja në përgjithësi nuk lejohet, sidomos vrasja për akmarje, për inat e tjera tjera, por vrasja armiqve në luft është e lishme dhe e lavdërushme. Për këtë arsye, dhe gëzojnë derime të mëdha, ata që shkërqejnë në luft dhe janë ngritur atyre kolona përkujtimore duke shpallur arritjet e tyre. Këto janë fjalët e shën Afanasit të Madh. Vrasja e kryer gjatë luftrave, etrët e kishës, kryesisht Afanasi i Madh, nuk u i konsideron vrasje, sepse donin, mendoj të dukeshin të mëshishëm dhe të falin ata që luftojnë për virtut dhe devotshmëri, këto janë fjalët e shën Vasilit Madh, i cili ka komentuar fjalët e shën Afanasit të Madh. Vetë Perëndia, që përcaktoi se vrasja e njeriu nuk lejohet, siç thamë tek Eksodi, përjashtoi disa raste, qoftë me ligjin që ai vendosi, qoftë me urdhrat që ndonjëherë u jepte personave të caktuar. Megjithatë, në këtë rast personi që ka kryer nuk ban përgjegjësi për vrasjen, sepse ai u bind urdhrit që urdhëroi Perëndia. Dhe urdhrat që urdhëron Perëndia janë urdhra të drejta, janë urdhra pa pasione, janë si një ndërhyrje kirurgjikale që i lejon Perëndia për të shëruar pjesën e keqe të një individi, të një familje dhe të një populli dhe të gjithë njerëzimit. Për këtë arsye, ata që bënin luftra sipas vullnetit më të lartit, pra të Zotit, ose ata që e kryen detyrën e tyre, nuk dënoheshin si vrasës. Pra, ata përkundrazi, në qoftë se luftonin sipas ligjit dhe në qoftë se ata bënin atë luftën e mirë, asa lejon lufta, pra nuk abuzonin me luftën, nuk kryen krime kundër njerëzimit, patjetër ata quhen edhe heron. Kjo pra të dashur më Krishtin, le të kemi këtë këndvështrim në lidhje me paqen, po dhe në lidhje me luftën. Sepse paqja është diçka shumë e rëndësishme që neve duhet ta vendosim dhe ta ruajmë, por paqja e thash dhe përsëris, nuk vjen thjesht nga disa marrëveshje të njerëzve, ose të fuqive të mëdha, ose të kokave të mëdha, po vjen nga Zoti që është princi i paqes, dhe neve duhet ta ruajmë këtë paqe me drejtësi, dhe kur prishet kjo paqe, atëherë lufta ndonjëherë është e domosdoshme. Dhe duhet të luftojmë me trimëri për të mbrojtur vendin, për të mbrojtur jetën e tjetrit, familjes, të afërmit, për të mbrojtur besimin, për të mbrojtur moralin, dhe ai që lufton me trimëri, pa tjetër që dhe ai kurzohet, prandaj dhe kisha lutet dhe nderon ata që ranë për fe, edhe për atë. Mendoj që këtu të mbyllim edhe takimin tonë përjafshëm, por të thënë mirupafshim në takimin e arshëm, dhe Zoti të na dhuroj paqen, që kaj shumë e dëshirojmë, por paqen e vërtet, që vjen me drejtësi. Amin.